Një pikë reu të BD-s Ali Ahmeti, Drina Ahmeti, do të posedoj 39% të aksioneve të qendrës tregtare Soravia, 51% do t'i ketë kompania Pevlaku nga Shqipëria, ndërsa 10% do t'i mbeten pronarit të deritanishëm biznesmenit Hano Soravia. Asnjëra prej paleve nuk deshi të tregojnë shumën totale të marrëveshjes për shitblerje, edhepse në opinion përflitet se kap shumën e 30 milion eurove. Drin Ahmeti thot se ai personalisht nuk ka dhënë asnjë qindark, ndërsa në partneritet me kompanin Pevlaku kanë tërhequr linjë kreditore prej 6 milion eurove. Unë jam 39% aksionar tek Soravia Invest edhe 49% aksionar ke Soravia Management. Soravia Management nuk ka asnjë prun, bën vetëm menaxhimin e objektit e ka bërë deri tani. Ndërsa, Soravia Invest ka prunën që është ndërtesa, objekti, 15.570 metrë katror. Unë, financiarisht, nuk kum kontribu në këtë ndërmarje asni cent. Jo se kompanija unë që përfacoj nuk ka pas mundësi, po kjo ka qenë marveshja komerciale. Nuk kemi kontribu, dhe me thënë, as Pevlaku si kompani nuk ka kontribu mjetet veta, kemi marrë linjë kreditore pi bankës. Përfaqësuesi si kompanis Pevlaku Vladimir Pjetër Gjokaj, tha se ai ka vlerë të madhe dhe asetet të madha në bankën Credins, prandaj e kanë pranuar kërkesën për kredi. Me Drinin thot se njihet tani më 5 vite. Marrëdhënia me Drinin është unë jam shqiptar, ky shqiptar që jemi në shtëpash, kam 5 vite që jemi. Znaçi kam 4 vite që është pjesë e bordit tim për projektet në Itali. Në bisedu kyç edhe biznesmeni Hano Soravia, pronari i kompleksit Soravia, ai tha se në fillim nuk ka pasur njohuri se cilës familje i përket Drin Ahmeti, por se ka besuar në aftësitë e tij. To tell you the truth, I didn't know his last name. I believed in his education, I believed in his skills of negotiating and the, his last name and was quite later because he believed in personality and he did not believe in political connections. Sipas informacioneve që dha Ahmeti, borxhi i kompanisë për momentin është 20 milion euro dhe ata si aksionar kanë marrë përsi për të mbulojnë të njëjtën. Drin Ahmeti siguron se xhaxhai i tij Ali Ahmeti nuk ka gisht as pak në jetën e tij afariste, madje thashë themet nëpër media i ja dëmtojnë biznesin. I'm proud to have him as my uncle, but he has nothing to do with my business. Nothing, zero. And this what the media does now, it's hurting me from my network of business people. Mbi këtë blerje të nipit të Ali Ahmetit, ditëve të fundit ka pasur akuza edhe nga opozitarja VMRO të PMR, duke ngritur pyetjen se si një 24-vjeçar arritet të blej biznes në qendër të Shkupit në vlerë prej 30 milion euro.